Në kuadrë të projektit Street Art dhe Aktivizm është përruar pas ditën e së shtunës një ekspozit me punimet të nëzënzve të shkollave të mesme të qytetit të Durësit. Drejtuesi ekzekutiv, Lucien Koçi, tregon se si pasojë situatës së krijuar nga koronavirusi, pjesëmarrja nuk ka qenë e lartë, por nuk kanë munguar idetë interesante të sjella nga të rinjtë që do të ndihmojnë për të përzgjedhur realizimin e një muraleje në një nga godinat e qytetit që do të përcaktohet në vijimsi. Kjo ekspozitë realizohet pasi kemi bërë një konkurs të hapur për punime në të gjithë shkollat e mesme të qytetit Durrësit. Natyrisht pjesëmarrja ka qenë pak e vogël për arsyet e pandemisë dhe komunikimi dhe ndjekja e projektit ka qenë online në të tilla kushte dhe ato leksione që ne kishim parashikuar që të bëshim me nxënësit për të sqaruar tematikën apo çfarë synon ky projekt kanë qenë të cunguara nga situata e por gjithsesi ajo që është më e rëndësishme pjesëmarrja e nxënësve ka qenë e kënaqshme, ato kanë sjell disa punime, pra kemi pas më pak nxënës, por kanë sjell disa punime, gjë që ka sjell një përfundim që edhe ne kemi krijuar një ide, kemi folur për mesazhin e kësaj murale që do realizohet, pra që është muralja e dytë që është parashikuar në qytetin e Durrësit, e cila jo më kot, siç tham, ideja duhet vinte nga të rinjtë, nga nxënësit e shkollave. Dhe kemi synuar që të bëjmë një, si më thanë, të japim një mesazhin e të rinjve dhe ta shpalosim në një nga këto godina që do të përzjellim në një zonë urbane, një tjetër zonë urbane në qytetin e Durrësit. Aktiviteti do të finalizohet me vlerësimin e tre punimeve më të arrira. Realizimi i murales do të bazohet te çmimi i parë i ekspozitës. Në kuadrët projektit Street Art dhe Aktivizm, mbështetur nga Lëviz Albania, kjo ekspozitë synon që puna fituese për çmimin e parë të nxjerrë dhe punën që do të realizohet, pra muralin e dytë që do të realizohet në një nga zonat urbane të qytetit.